Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Hish një dorë nga duham pyrja dhe pastroni më kjo recet me limon do ju habis. Një studimi rikur nga fakulteti mjekësist në Tajland, doli në përfundimin se përdorimi limës, limonit të gjelbër, është shumë më efektiv se sa që qakëzët me nikotin. Si pas shkencëtarve, nëse duham pyrstit që duham të iqin dorë nga cigaria, marin lim në vënd të qam qakëzëve me nikotin, do të mundin të alën më shpejt këto të fundit. Për 12 jetja fresht, djetra duham pyrës në bimoshën 18 jetë, Vjeq, unë da në dy grupe, në ata që mirë një qamqakëzët e nikotinës dhe ata që konsumonin limonin e gjelbër. Limoni i gjelbër është një alternativë jo toksike, e cila jo vetëm ka efektin e çamçakëzës të nikotinës në organizëm, por gjithashtu vjen me një sër përfitimesh të tjera, si alkalinizimi i indeve të cilat normalisht janë acide tek duham pirsit. Ky frut ka gjithashtu aktivitetet të konsiderueshme antimikrobik kundër baktereve e koli dhe vibrio kolera. Rezultatet e testit reguan se nuk kishtë dalime të konsiderueshme në normat e absistencës midis grupeve gjatë dy javëve 9 dhe i në 12, por midis javëve së parë dhe të katërt Monoksidi i karbonit e duhan që kishin marrë limon të gjelbër ishte duk shumë i ullët, krasuar me ato që përdonin qamqakëzët e nikotinës. Testi arriti në përfundimin se limoni i gjelbër i freskët mund të përdorit në mënyrë efektive, si një metodë alternative për ndërprerjën e duhanit. Këtu do të mësoni recetën se si duhet konsumuar limoni gjelbër në mënyrë që të veproj në organizëm, si një qam qakës nikotine. Për bërstit si janë një lim, një limon, një luk qaj sheqer dhe një filgjan me uj. Për gatitja, shtrydhe një lëngu në limoni të gjelbër dhe limonit dhe shtoni në një, një filgjan të mbushur me uj. Hit një luk sheqer dhe përzdjeni mirë, konsumoni qdo dit pas një vakti, dhe do të shih një se dëshira për cigare, do t'ju ullë ndjeshëm. djeshëm. Mënurat ideale për t'ja dalë në banë në lënjën e duhanit. Heqja dorë nga duhani duhet të jetë një miste unë i vështirë, por kjo nuk do të thotë që është e pa mundur. Uj dhe ushimet Pini uj të fëtot me pipës, në këtë mënyrë të të zëvëndësoni, refleksin thithës të cigares. Për më te, për kështu do të letësot që i dopaminës, një substancë që përmjërson humorin, grënja racioneve të vogla dhe të shpeshta të ushimit, gjithashtu zbut dëshirën për duhan, zdidh një barishte dhe perime që të mos shtoni në pesh, përmjërsimet të me një hershme, mba një shënime për ndryshimet që ndodhin në jetën tuaj, kurthimi i parave, aroma më e mirë, Ndjestia e kontroli dhe energjia Larja e dëmbëve Me lënjën e duhanit, goja nuk do të mbaj me erë të keqe. Lani dëmbët shpesh dhe nuk do të dëshironi, të ndizë një cigare për të ndotur dëmbët e pastër. Mos pini alkol Alkoli shkon shumë e duhanin dhe mund të luhas dëshiren për vetë kontrol. Qëndroni në vënde ku nuk pje duhanë. Shkoni në kinema, biblioteka po bare kur nuk pje duhan, këto vëndet është përqëndrojnë nga dëshira. Kujtoni për arsye që ju shtynë talini duhanin, lëri një shënime vetës që të kujtoni për arsye që ju shtynë dhe ishtë një dorë nga kjo vesë. Për në vëndë të cigarës për një qamë qakës, karamele ose një karot, mbani me vete diçka gjatë gjithë kujdes me kafeinën. Kafeina ju ndimon të jeni me energjik në shumit së në rasteve, por në raste të lënjë së cigares, a ju ju bënd të ndini më të tensionuar dhe të stresuar. Mos ish një dorë, kur të keni kaluar dy javët e para, do të ndini shumë më mirë, por kujdes mos bini prej të ndimeve. Edhe nëse bëni një gabim, mos tini të ashë për me veten. Si të pastroni më shkrit nga nikotina, Duhani është një nga shkaktarët më të mëdhenjë të vdekjeve në tokë. Tymi duhanit përmban mbi 7000 kimikate të rrezikshme për shëndetin dhe pirja e tij rrit rrezikun e kancerit. Një nga përbërësit që krijon shumë varësi tek duhani është nikotina. Njerëzit e kanë të vështirë të heqin dorë nga duhani për shkak të shqetësimit se do të shtojnë në peshë dhe do të ndihen më të stresuar pa një cigare në dorë. Pasohet më të rënda të duham pyrës të i vojnë si më shkritë të cilat mund t'i pastroni duke zbatuar këto këshilla. Pini sa më shumë mui. Ujnë dimon shumë në pastrimin e organismit nga toksinat. Për më tepër, ujnë s'be nevojnë për duhan. Ndaj, do t'ju ndimoj t'a linja të. Aktiviteti fizik. Mjaftojnë 30 minuta aktivitet fizik në dit për të mundësuar eliminimin e toksinave në përmjet djersës. Aktiviteti fizik është gjithashtu i mirë për të larguar stresin dhe angthin që shkakton lënja duhanit. Ushqyrja e shëndechme Fruta dhe perimet duhet të jenë aleatët tuaj për pastrimin e trupit nga toksinat e duhanit. Spinaci dhe brokoli janë dërmë të mirat, sepse përmbajnë sasit e larta të vitaminës, C, B5 dhe acidit folik. Brokullin dimon në zbehin e nevojës për nikotin, dërsa spinaci fuqizon imunitetin. Më shumë vitamina Organizmin një duhan pirshti për mba vitamina, për pasoj ekspertët këshilojnë konsumin e sa më shumë vitaminave. Bimet mjekësore Nëse lënjë duhanit ju lëpajgjum, atë herpini më shumë qaj ka më mili. Nëse përjetoni angët dhe irritim, duhet të nuhas një vajnë esencial të një vandës. Gjengjefili nga anë tjetër në dimon kundër të përzirave, ndërsa mushkria përshpiton pastrimin e organismit. Këto janë nushtimet që duhet të konsumoni për pastrimin e rënjësor të mushkrive. Për kujdese për moshkrit është një hap i shkëllqyër që mundëson mbrojtjen nga së mundit e ndryshme. Qaj e shilë Ekspertët rekomandojnë pyrjen e një filgjani të ngrot me qaj e shil për para gjumit. Kjo dhe të ndimoj të pastroni organizmin dhe më nga toksinat, por edhe të ruaj shëndetin e sistemi tretës. Qaj e shil kombinohet shumë mirë me gjengjefilin, lëngu në limoni dhe mjaltin. Lëngu i limonit Si pas të dhënave, lëngu i limonit të shumë i pasur me antioksidan dhe atësit folik, Pini uj me lëng limoni që mëngjes me stomak bosh. Lëngu i boronicës së kuqe ose ananasit. Këto fruta janë të pastra me antioksidant dhe lëngu në tyre mund të apini që ditë dit me zvakteve ose gjatë drekës. Nëse po përpiqeni të pastroni mushkrit, atëherë shmangni pije të gazuara dhe alkolike. Lëngu i karrotës. Karota është e pasur me beta-karoten dhe vitaminat A, K, C dhe B. Lëngu i saj rrit nivelin e alkalines në gjak. Studimet kanë konfirmuar se disa karota në dit uli në reziku në sëmundjeve të mushkrive. Gjengefil Gjengefil është një aleat kundër sëmundjeve të këqia, a i letëson e eliminimin e sekrecioneve blokuese të mushkrive ushqimet e pastra me antioksidant, spinaci, frutat e pyllit, brokoli, peshko dhe rushi, janë ushqime të pastra me antioksidant që forcon imunitetin, kapacitetin e mushkrive dhe frymarjes. Rigoni dhe nene gjiku Për organik të rigonit, për mirësojnë frymarin dhe qilirojnë mushkrit nga blokimet për istekrecioneve. Në mund t'i përdoni si qaj, si gjdo qaj tjetër bimor. Ato ndimoj në pastrimi në rrugëve të frimarjes nga bakteret. Në në gjiku që të thonë muskut e rrugëve të frimarjes dhe të dyja bimë duon bërë pjes e regjimit u Mbrojtja e mushkrive kërkon marjin e ushyesve të domozdo shumë dhe vitaminave, jo vetëm nga ushimet, por edhe suplementet. Këshilla e fundit për jo nga rëndësia është të mos pini duhan, të qëndroni larkë zonave të ndotua dhe të pini sa më shumë lëngjë të ngrota. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona. Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, palimin diri që e pat videon në tonë.